jam shpresa paloja, jetoj në të njëjtin vend me të ndjerën Brunilda Flamuraj. Unë e kam njohur Brunën nga puna, kur kam filuar të punoj, e gjeta na të vend duke punuar. E që nga dita e parë, më le për shtypje të madhe, se ishte një grua e mirë dhe e sjelshme. Aqë sa nuk fliste, asë edhe një fjalë vetme për asë Ajo rinë gjithmonë e strukur, punon mirë e kur nuk fliste. Ishte një ditë shtonë, dhe të dyja ishim në punë dhe ishim ullur duke ngrënë mëngjes. Ajo ishte ullur në një tavolin me mua, por pa pritur, hyri një djarë i rept. Ajo afrua pak hapa të kdera dhe ja bëri me gisht të afrohej. Bruna me shpitesi ungrit e shkojt drejti. Ajo afrua dhe i dha një shuplak pra pakoke, duke i qortuar sepse ajo kishte të buzët në buzë kuqë. Ajo uzbe dhe nuk lëshoj zë, por a i nëzori jashtë derës duke e drituar drit makines që kishte parkuar duke e rahur. Unë nuk dhja si të silesha, isha e shokuar nga ato silje dhe veprimet të ti të dhunshme. Pas një ore, Bruna erdi dhe i kërkoj falje menageres dhe tha se i dhim të koka nga dhuna u shtruar. Pas i punën, rrugës, të kësa po iknim, i thash Brunës të vinte të qëndron të të e të mos këtë hemë të ka i njeri. Por, ajo më lutë që të mbaja sekret e të mos i tregoja as kujt, pasi nuk donë të që njerëzit të përflisnin. Më habis e fakti që nuk ndahe nga i njeri, i cili ishte gjeloz, i dhunë shëm, mam një psikopat i cili vetëm e dhunon Pas disa ditësh, e pyet asesie, më tha, dë gjësh presa, familia më ka mësuar se të gjithë burrat një fytyrë kanë, pra ndaj në si femra duhet t'i kuptojmë, a më do shume nga dëshuria e madhe gjelozon, Prandaj nuk do që të tjerë të më shohin e as që unë të lyhem, të vishem, të flas me meshkuj të tjerë apo të dal me shoqe. Më vonë, mora vesh që pa dijenin e Brunës, i kishte vënë edhe GPS në makinë. Bruna më tregonte se ai thoshte që unë divorci nuk ta jap. Më parë të jap plumbin se divorcin, dhe nëse ajo ndonjëherë do mendonte të, të kthehej tek familja e saj, ai kishte kërcënuar se do t'i vriste të gjithë. Ndaj Bruna ka mbajtur për vete gjithë këtë presion dhe dhunë. Para dy avësh, ata kishin që në Shqipëri dhe pes dit pasi janë këthyër, ndodhi tragedia. Një lajmë si kymo se dë gjofë shakurma, dashtë përëndia që ky lajmë të jetë viktima e fundit e grave të dhunuara nga bashkëshortët e tyre. Një mesaj për të gjitha femrat, kujdes me kështë që roheni, bëhuni të pavarura, të edukuara për vetën tuaj. Ju përshëndes të gjithve dhe ju uroj një ditë të mbarë, me respekt nga shpresa paloja.